Prej mirësive që Allahu ka mundësuar robërve të ti, është edhe mirësia e rënjes shiut. Allahu i madhëruar e ka cilësuar atë, shiun si ujtë pastër, pastrues duke thënë. Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Ashtu si kurse e ka cilësuar edhe si ujtë begat, duke thënë. Wa anzalna minas samai ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habban hasid. I dërguar i Allahut, alehi salatu e selam, në momentin kur binte shi, i praktikonte disa sunete, tradita në të shprehur dhe në veprime. Nga sunetet që praktikonte në të shprehur, ishte dhe fjala, lutja e tij, o Zoti ynë, bëje këtë shi të dobishëm. Buhariu, gjithashtu, thoshte, këto reshje shiu, ranë me mirësinë e Allahut dhe mëshirën e tij. Buhariu dhe Muslimi. Në ato momente, njeriu mund të lutet për çfarë të dojë. I dërguar i Allahut, alehi salatu e selam, ka thënë, dy lutje nuk thehen mbrapsh, lutja gjatë ezanit dhe lutja kur bie shi, përcjell Hakimi dhe e ka saktësuar Albani. Gjithashtu, i dërguar i Allahut, alehi salatu e selam, kur friksohej nga dëmi i shiut, lutej duke thënë, o Zot, zbrite atë, shiun, për rreth nesh dhe jo mbi ne. Në sunetin praktik, kur binte shi, i dërguar i Allahut zbulonte një pjesë të trupit që të lagej nga shiu dhe thoshte, e bëj këtë, sepse sapo është krijuar nga Zoti i tij, Muslimi.